Presidenti i Republikës Bamir Topi apelon ndaj institucioneve të drejtësisë të shprehen për zgjedhjet dhe rezultatin që prodhuan ato. Duke u ndalur specifikisht në rezultatin zgjedhor për kryeqytetin, presidenti vuri në dukje se është koha që institucionet të thonë fjalën e tyre. Jemi në pritje pikërisht në këtë moment ku institucionet e vitit do të thonë fjalën e tyre. Pra nuk jemi në situatë kur një institucion i konsideruar e pronë do të gjykojë dhe do të flasë në emër. Jo, ata duhet flasë. Duhet flasë duke pasur në konsiderat statusin e tyre. Status e tyre shumë një rësishme. Është status ligjor, por është edhe status moral. Duke theksuar se kjo do të ndikojë në procesin e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian, kreu i shtetit apeloi që vendimet e këtyre institucioneve të vinë në zbatim të rregullave dhe shtetit ligjor. Në institucionet një vend demokratik, sikurse Shqipëria, prodhon nga politika. Në institucionin e parë është institucioni i zgjedhjeve. Në institucionin e zgjedhjeve formon institucionet demokratike. Kjo e thon në një gjuhë të përgjithshme, patjetër që imponon zbatim të rregullave dhe të shtetit ligjor, sepse Shqipëria nuk është vend pa ligje. Ligjet janë prodhuar, problemi është ekzekutimi i ligjeve. Deklaratat e tij presidenti i bëri gjatë një ceremonie të zhvilluar në Vlorë në kuadër të një manovre ushtarake detare që po zhvillohet në ujërat territoriale të Shqipërisë. Në këtë stërvitje ushtarake detare me emrin e koduar Luani i Albionit janë të përfshira edhe anije britanike dhe holandeze.